Dietarët thanë pse janë ditët më të mira të vitit. Pse janë ditët më të mira të vitit? Cila është arsyeja? Kanë thonë dietarët për shkak se në këto dita bashkohen nënat e të gjitha ibadeteve që nuk bashkohen në asnjë muaj tjetër. Pra në këtë vit, në këto dita bashkohet cila? Namazi, haxherimi, përmendja Allahut, bashkohet plus edhe haxhi, shtylla e 5 e Islamit. Edhe plus është dita e Kurban Bajramit. A ka mundësi që haxhi të bashkohet me ndonjë ibadet tjetër në ndonjë muaj tjetër? Përveç këtyre 10 ditëve të Dhul-Hijjes, nuk ka mundësi. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se këto dita janë ditat më me vlerë të vitit dhe vitet dhe ditët që më së shumti preferohen dhe më shumti shpërblehen veprat e mira të Allahu azza wa jall. Lutim Allahun azza wa jall që të na bën prej atyre të cilët i shfrytëzojnë në hajër dhe në dobi këto 10 ditët e Dhul-Hijjes dhe të arrijmë devotshmërinë dhe të afrohemi te Allahu azza wa jall dhe të furnizohemi me devotshmëri, sikur se tha Allahu azza wa jall wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa. Furnizohuni, mirë po dijeni se furnizimi më i mirë është devotshmëria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.